në ndishtni në kanalin të në Youtube duke bërë subscribe. Doktoresha Tomini deklaron, njërzit e shëndecëm do të rikëthe e normalitetit nga nesër njësim analizat. Shefja e Task Force në Institutin e Shëndetit Publik, Eugena Tomini, tha sot se tashmë Shqipëria është në nivelin e mesatarës së Europës, përsa i takon për qindje së numri të jetëve të humbura nga të prekurit me COVID-19. Tomini duke folur për Ilva Nau, thekson se prite që në javën e pest, kurba e të infektuarve të njësë rënjen, si pas krasimeve me kurba të italis, apo nga sadim për COVID-19. Gjithashtu ajo të regoj se shumë shpet Shqipëria do të njësë testimet për mes një analizet të gjakutë, për të parë antikorpet tek individët me imunitet të fortë dhe që mund të rikthehen në jetë normale pasi nuk janë më të rrezikuar. Shumë shpejt dhe Shqipëria do të nisë testimet përmes një analize të gjakut për të parë antikorpet tek individët me imunitet të fortë dhe që mund të rikthehen në jetë normale pasi nuk janë të rrezikuar. Komuniteti teknik sa po ka miratuar paktin që edhe testimi serologjik me prezencën e IKGVE apo IGMVE do të hyjë në vijim në QSUT dhe ndoshta që nga dita nesërme ky proces do të jetë aktiv për të testuar të gjitha fashat apo grupet që janë të rrezikuar apo që e kanë pasur në mënyrë asimptomatike këtë virus, theksoi zonja Tomini, duke qartësuar se kjo analizë gjaku do të kryhet në laboratorin e mikrobiologjisë në QSUT. Me gjithë së mënyrë e gzakte e procedimit, ende nuk është përcaktuar, prite që rastet të përcaktohen nga mjekët e familjes. Nga kjo analizë, ma dje, do të mund të zbulohen edhe persona që e kanë kaluar COVID-19 pas simptoma fare. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.